Shtyhet për të disatën herë seanca paraprake për Ilir Beqajn dhe personat e tjerë të akuzuar për dosjen e sterilizimit. Shkaku bë mungesa një prej avokatëve. Ish ministri i shëndetësisë ishte i pranishëm në seancë, ku u shfaq tepër i irrituar, duke nisur të kundërshtojë veprimet e SPAK. Aktet e sjella në gjykim përmbajnë të pavërteta, pretendoi ish zyrtari në akuzë për shpërdorim detyre. Ai kërkoi të bënte një deklaratë për aktet procedurale që lidhen me hetimin tjetër të dosjes së SPAK, teksa reagimi i Beqajt vjen 2 ditë pasi në një banesë të pretenduar prej tij të marrë me qira në Vlorë, ushtruan kontroll hetuesit e byros kombëtare të hetimit. Por nga ana tjetër, ndërhyri gjykata duke i kujtuar Beqajt se jemi ende në fazën e legjitimimit të palëve dhe do t'i jepet mundësia për të shprehur në një moment tjetër. Seanca ku gjykata do të shprehet nëse dosja kalon për gjykim ose jo, u shtyn në datën 12 shtator.